Shkruan Kimet e Berisha. Nuk është shantazh. Shantazh do të thot friksim. Kush po tutet këtu dhe pse po tutet? Çfarë vurmaku ka Lumir Abdixhiku? Pse po tutet prej zgjedhjeve? Çdo gjë po ndodh para kamerave, publikisht. Ku ka shantazh publik? Shantazh është kur kërkon ose kur e frikson opozitën e shtrëngon me zor, kërkon benefite apo pare nga opozita për të plotësuar një kërkesë të papranueshme nga ana e saj për të mos ia zbuluar ndonjë informacë sekrete që do ta shkatërronte opozitën. Shqiptarët flasin fjalë të mëdha dhe përdorin terminologji të gabuar. Kur thua jam i shantazhuar e lajmëron policinë, se shantazhi ndalohet me ligj. Shantazhe publike nuk ka. Pyetja është kjo: pse ti ligjin për zgjedhje e konsideron shantazh? Pse diasporën e konsideron si sekret në duart e Albin Kurtit? Pse e konsideron diasporën armike të opozitës? A ka trishtim më të madh se sa që ligji për zgjedhje të konsiderohet shantazh? Ligji nuk është i panjohur për ju. Ju e dini përmendësh atë ligj me të cilin të gjithë pajtoheni, u pëlqejnë, por po tuteni prej tij. Mierim. Pse mendon ti se ja shesh sherrin diasporës? Dhe pse mendon se zgjedhjet janë friksim për ty? Pse mendon se zgjedhjet janë dëshkimi i Albin Kurtit për ty? Tuta nuk ka ilaç. Shënim. Me juve që që 20 vjet e keni shkatruar, e keni vjedhur dhe e keni varfëruar Kosovën, pa kompromis. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.